shokët edhe shoqe. Si ke emrin ti që e ke shumë kaq bukur të shkëlqen si diell sot? Unë quhem Edea. Edea e ke shumë të bukur emrin. Shpresoj që ti jetë I bukur dhe zërit, na kënaqësh sot. Ti ke kënduar më përpara? Nuk kam kënduar sikur kam qenë e vogël, po besoj tani është koha e duhur që të këndoj në skenë dhe ku ka më mirë se X Factor. Çfarë muzikë dëgjon Edea? Dëgjoj muzikë vintage edhe të vjetër. Sot çfarë do na këndosh? Sot do këndoj She Wolf të David Guetta's por version akustik. Si kemi parashikimet? Do ecim gjatë? Shpresoj deri në final, do të mundohet. Ju urojmë sukses Edeas që vjen në gard tani. Përshëndetje. Përshëndetje. Si quhesh? Unë quhem Edea. Okej, Edea. Suksese. Faleminderit. Edea, more një feedback shumë të qartë nga publiku. Mua më ke pëlqyer jashtëzakonisht, apo nuk ishe zgjedhur edhe një këngë që unë adhuroj nga një artiste që unë e dua shumë. Edea, ti garancinë e suksesit do thoja e ke në kompletimin tënd, në lukun tënd, talenti yt, mënyra si ti performon, atë çka ti rrezaton në skenë dhe jam shumë e lumtur që e bër pjesë e X Factor. Dhe jo 100, po 1000% po, e ke sot nga unë. Faleminderit. Bravo. Siguri, kontrol, teknik, edhe nga unë ke një pot të pa diskutushme. Faleminderit. Idea, mos kuptuaj që je vajza e gendit dhe Maria. E ke bërë babin ekstremisht krenar dhe ti e rritur në një vit apo dy vjet me sigurinë 30 cm. Pandi, unë e mbaj mend vajzë të vogël, shumë të vogël. Dhe ke bërë hapa gjigant. Edhe unë jam krenar sonte për ty. Bravo, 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 do t'japi super po. Edea më emocionove, ti i talent. Ti je zakonshëm. Dhe shof pres shumë nga ty në të ardhmen, muzikën shqiptare. Faleminderit. Edhe nga unë ke një fort. Fituam. Edea na ka emocionuar, na ka emocionuar dhe di kush është gjëja që më gëzon më shumë? Ti ke ca sy shumë të mirë, edhe meritoje një gëzim si ky.
përderisa ke pritur dhe familjat ka konservuar kaq shumë dhe kaq gjatë që ti të vish në një dyshemë të sigurt si kjo X Factor, ne gjithashtu e vlerësojmë të zgjedhjen që ka bërë familja jote, se jeni dhe artist, jo për gjë. Po. E lumtur? Shumë e lumtur. Si ishte atje në skenë me drita me njerëz përpara jurist? Doja të jetoja për gjithmonë aty. Jo rastësisht, talentet janë talente. Ka një gjenes të hershme dikush. Prindit e tu do t'jenë kënaqur shumë për ty sot. Urime. Faleminderit, shumë faleminderit. Është Edea, ka shkuar në bootcamp.